Të dashur qytetar, kemi hyrë në një javë të vështirë të përballjes me infeksionin e rrezikshëm të koronavirusit. Numri i rasteve të reja po rritet çdo ditë dhe rastet që po shtohen nën kujdes mjekësor në spitalin COVID numër 1 apo spitalin e infektivit në QSUT po vijojnë të rriten. Vetëm në 24 orët e fundit janë konfirmuar 15 raste të reja pozitive në 45 testimet kryera. Harta e të prekurve nga COVID shtrihet tashmë edhe në Vlorë dhe zgjerohet në Tiranë, Durrës, përveç rasteve të zbuluara të cilat po kryhet hetimi epidemiologjik në vendet si Lushnja, Kavaja, Fieri, Rogozhina, ku po punohet pa u ndalur nga epidemiologët për gjurmimin e kontakteve të rasteve pozitive dhe ndërprerjen e transmetimit të infeksionit. Ashtu siç jeni informuar, në 24 orët e fundit kemi patur 2 humbje jete në spitalin infektiv. Ngushëllime të sinqerta familjarëve për humbjen e të dashurve të tyre. Për fat të keq, edhe me përpjekjet e mëdha të bëra nga mjekët, stafi mjekësor i spitalit infektiv, nuk ja dolën. Por kemi edhe një lajm të mirë në këto ditë të ngarkuara. Sot kanë lënë shërbimin infektiv dhe 2 pacientë të tjerë, duke e çuar në 5 numrin e qytetarëve të shëruar. Kam një falënderim dhe mirënjohje për të gjithë mjekët, infermierët, punonjësit e shëndetësisë, epidemiologët, për të gjithë punën që po bëjnë në këtë përballje me këtë armik të pamëshirshëm. Ne po bëjmë më të mirën brenda kapaciteteve tona, por duhet të dimë që po përballemi me një virus i cili mbetet i panjohur, që po na përball me sfida të jashtëzakonshme, që nga kujdesi në terapinë intensive, përpjekjet e vazhdueshme për rritjen e stokut materialeve të mbrojtjes personale për mjekët, infermierët, rritjen e kapaciteteve me respirator, rritjen e stokut të barnave ekzistuese dhe atyre të reja, në një kohë shumë të vështirë për të gjithë vendet në botë. Por ne po vijojmë punën pa u ndalur, në çdo moment. Me masat që ne kemi marrë, kemi arritur të sigurojmë rritjen e stokut me 25.000 maska FFP2 dhe FFP3 dhe në vazhdim pritet furnizimi me 120.000 maska FFP2 dhe FFP3, ndërkohë që po planifikojmë krijimin e një stoku tjetër me plus 200.000 maska specifike në vijim. Sa i përket veshjeve speciale, porrisim në këtë javë stokun me 10.000 veshje speciale dhe planifikojmë rritjen e stokut me 50.000 veshje speciale në vijim. Sa i përket elementëve të tjerë, doreza nitrili, syze mbrojtëse, helmeta mbrojtëse, disinfektant, po ashtu është siguruar stoku i nevojshëm për përballimin e kësaj situate dhe po vijohet për të siguruar ky stok dhe për të rritur pra ky stok edhe në vijim. Ndërkohë, sa i përket maskave të thjeshta, kemi një sasi stoku mbi 500.000 maska të thjeshta dhe kirurgjikale, si dhe rreth 650.000 doreza sterile dhe jo sterile. Për ne është thelbësore ruajtja e personelit mjekësor dhe infermieror, ndaj veç sigurimit të materialeve të mbrojtjes personale, që mbetet prioriteti numër 1. Ne kemi vendosur që të ngrëm çadra të triazhit mjekësor për para urgjencës së QSUT-s dhe për para urgjencës së spitalit të traumës. Aktualisht, jemi duke përfunduar trajnimin e ekipeve që do të vendosen në shërbimet e triazhit në çadra. Paralelisht, po lidhim kontratën për blerjen e 54 respiratorve dhe kemi filluar procedurën për blerjen e 100 respiratorve të tjerë si pas një kalendari të mbritjes nga 9 në 45 ditë. Edhe njëherë, më lejonin fund të përsëris apelin për qytetarët, për të respektuar masat e distancimit social, të qëndrojnë në shtëpi, të ndihmojnë veten e tyre dhe të afërmit e tyre, sidomos ata që janë më të moshuar, më të pamundur dhe sidomos ata me sëmundje kronike. Bashkëpunimi i çdo qytetari është vendimtar në përballimin e kësaj situate. Dhe të gjithë së bashku duhet të ndihmojmë stafet mjekësore që të na japin ndihmën e nevojshme për ata të cilët kanë simptoma më të rënda. Distancimi social dhe izolimi që po përjetojmë në këto ditë ka rezultuar strategjia më e mirë në vende ku është zbatuar ashtu siç duhet për të lehtësuar punën që po bëjnë stafet e sistemit shëndetësor. Edhe njëherë dua të përsëris apelin për qytetarët për të respektuar masat e distancimit social,
të qëndrojnë në shtëpi, të ndihmojnë veten e tyre, të afërmit e tyre, sidomos ata që janë të moshuar, me smundje kronike dhe ata që janë të pamundur. Bashkëpunimi i çdo qytetari është vendimtar në përballimin e kësaj situate. Duhet të gjithë të ndihmojmë ekipet mjekësore që ato të japin ndihmën e nevojshme për atë që është më i pamundur. Ndaj ju lutem, në raste të emergjencës, mos u vetë referoni në spital, por telefononi numrin unik 127, i cili do ju japi gjithë informacionin e nevojshëm, por gjithashtu shërbimin e nevojshëm edhe në rastet kur ju duhet të transferoheni në spitalin infektiv apo edhe në spitalet të tjera në rastet të problematikave të tjera shëndetësore. Shumë faleminderit dhe alo fjalën profesoresh Silva Binos për informacionin më të detajuar mbi situatën vonë. Faleminderit. Doresha, fjala për ju. Atëherë, për ta sqaruar në lidhje me shpërndarjen e rasteve, Tirana përmban numrin më të madh të rasteve, 66 raste, të cilat janë identifikuar gjatë hetimeve dhe gjurmimeve, të cilat janë raste, po dhe kontaktet të tyre që tashmë janë kthyer në raste, e pasuar nga Fieri me 12 raste dhe më pas Durrësi me 7 raste. Po ashtu Hartës i është shtuar Korça me 3 raste, apo Vlora me 4 raste, si dhe Kavaja me 3 raste. Raste kemi pasur dhe në Rogozhin, në Elbasan, dhe një rast në Shkodër dhe 2 raste në Lushnjë. Në spitalin infektiv ndodhen të shtruar 49 pacient, të cilët janë në gjendje të stabilizuar shëndetësore, përveç 3 pacientve të cilët ndodhen në reanimacion, në shërbimin e kujdesit intensiv, ku 2 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën. Në 24 orët e fundit, kemi pasur 2 vdekje, nga të cilat një rast është nga Kuçova, po ku infektimi i tij ka ndodhur në Tiranë. Dhe natyrisht në Kuçov nuk kemi pasur zinxhir të transmetimit të infeksionit deri më tani. Dhe një 43 vjeçar, i cili ka ardhur nga Kavaja dhe që vuante nga obeziteti. Të gjitha rastet të cilat janë paraqitur dhe kanë mësuar vdekje fatkeqësisht, kanë gjënë rastet të cilat kanë pasur sëmundje bashkëshoqëruese. Gjithashtu, vazhdojmë testimet në lidhje me ndërprerjen e zinxhirit të infekcionit dhe kryesisht çdo rast pasohet me hetimin e kontakteve të tyre. Janë hetuar me mira kontakte të rasteve të identifikuara dhe një pjesë e tyre janë testuar. Dhe kjo është një procedurë e cila do të vazhdoj. Duhet të ritheksoj që të gjithë qytetarët të cilët kanë shenjat e lehta respiratore, duhet të vetë izolojnë veten dhe nga familjarët e tjerë të shtëpisë. Pra, duhet të ndimojmë njëri tjetrin, duhet të ndimojmë familjarët tanë. Dhe gjithashtu, të telefonojnë numrin 127, kur gjendja e tyre shëndetësore nuk është e mirë, në mënyrë për të marrë kujdesin e duhur shëndetësor.